Jemi rikthyer në studio dhe po flasim për problematikat aktualisht që ka shkolla në Tiranë. Megjithatë u fol për turnet. Klotilda në lidhjen që bëm me Jonën u fol për turnet, disa shkolla nuk e kanë më për fat të mirë, po disa e kanë. Tani si do ta komentojmë këtë gjë dhe Ornela do më ndihmosh se dua të di tek psikologjia e fëmijëve ndikon turni i dytë dhe i pari? Pa diskutim. Kam pasur fatin të provoj nga maj dhe deri më sot. Kemi qenë pasdite. Pra kemi qenë ne turni dytë si shkak i rekonstruksionit shkollës. Megjithatë më duhet ta pranojmë, përderisa dhe Bashkia e Tiranës ka një vëmendje shumë të shtuar në këtë çështje, do të thotë që është një problem, pa diskutim. Megjithatë, unë do ta shikoja pak edhe në një dimension tjetër problematikën, jo thjesht vetëm ke lodhja e fëmijës. Fëmijët paradite janë pa kujdes prindëror sepse janë në punë. Kjo mund të bëjë që fëmija edhe nga gjumi të çohet vonë dhe nuk ka kohë për të përgatitur. Sepse mbas dite, për shembull, marr rastin 6:30 mbaronte klasa ime 5 mësimin. Në 6:30 ato janë shumë të lodhur nga dita, do shkojnë në shtëpi sa të handarkën, do reatohen, do ngrihen në mëngjes, prindit nuk janë aty për t'u dhënë mbështetjen. Pra, po përjashtoj rastin atyre prindërve që kanë gjyshër apo që janë vetë në shtëpi etj me radhë. Pra, sigurisht që kjo është një problem, sepse kjo do të shoqërohet me pak kënaqësi tek fëmia në arritjet e veta. Dhe ndërkohë që ne në shkollë fokusohemi ke motivimi i fëmijëve për të ecur sa më shumë përpara dhe për të tentuar. Ndërkohë që ne japim këtë lloj marshi fëmijës për të ecur, ne shohim që fëmia nëse do të vijë pa përgatitur si duhet, do të mund të pësojë satisfaksion. Dhe kjo gjë është një problem më tepër tek kjo pjesa e përgatitjes së fëmijëve. Jam shumë dakord me drejtoreshën, domethënë nuk i shtoj dhe i heq asgjë nga ato që tha, veçanërisht jo vetëm për fëmijët, por edhe për stafin e mësuesve, edhe për mua që jam profesioniste e fushës psikologjisë me fëmijët, jam gjithkohës në merak sepse turni vazhdon, ndërkohë kur mbyllet cikli në orën 2 je pak më e qetë që gjithçka ka shkuar shumë mirë, ndërkohë kur e dim që edhe mbasditja vazhdon të jetë me fëmijë dhe për drejtuesin dhe për gjithë aktorët e shkollës është shqetësim. Arda, sot patëm fëmijë patjetër në shkollë, po kemi pas raste që shumë fëmijë nuk janë ulur nëpër bankat e shkollës. Disa për shkak të disa situatave ekonomike, për arsye të ndryshme, nuk e di si është aktualisht gjendja në Shqipëri dhe nëse ju si institucion keni grup që vëzhgojnë pak a shumë situatën, çfarë ndodh me fëmijët që nuk shkojnë në shkollë? Sigurisht që ka një vëmendje edhe për ato që nuk kanë mundur të regjistrohen në shkollë. Edhe kryesisht janë fëmijë që vijnë nga familje me probleme sociale-ekonomike, apo fëmijë në situatë rruge, apo fëmijë që kanë qenë braktisës apo kanë qenë në mundësi për ta braktisur shkollën. Ka një fokus tek përfshirja e këtyre fëmijëve që ne konsiderojmë fëmijë në rrezik për mbrojtje, ka nevojë për mbrojtje. Si ndodh kjo, po shpjegoj pra procesin. Prej disa vitesh ka një marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Ministrisë së Arsimit, Ministrisë së Brendshme dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale. Në çfarë konsiston? Konsiston në caktimin e personave teknik, specifik dhe të detyrave specifike që duhet bëjë secili në gjithë këtë kontekst. Dhe kryesisht ka të bëjë me identifikimin e këtyre fëmijëve që nuk shkojnë në shkollë dhe mundësinë e regjistrimit të këtyre në shkollë. Që të kryejmë një identifikim sa më të imët dhe qelizor, janë punonësit e mbrojtjes së fëmijëve që në bashkëpunim me mësuesët e shkollave që kanë në komunitet dhe strukturat e policisë, nëse kemi të vështirë të identifikojmë rastin, bëjnë një identifikim dhe një listim të fëmijëve, të cilët nuk janë regjistruar në shkollë, por për arsye të moshës duhet të jenë të përfshirë në sistemin shkollor. Ka disa vite që ndodh kjo, ka 2-3 vite, fillon ky proces identifikimi dhe rastet të cilat janë të vështira për të regjistruar në shkollë për arsye të ndryshme, sepse mund mos kenë dokumentacionin e duhur, mund të mos identifikohet fëmia në vendbanimin e mëparshëm, ka lëvizur diku tjetër. Janë fëmijë nga familje me vështirësi ekonomike që nuk ka mundësi të vazhdojnë shkollën, ose për arsye të neglizhimit të prindërve nuk janë regjistruar në shkollë dhe nuk e ndjekin shkollën. Këto raste identifikohen, ato çfarë janë të mundur regjistrohen nga njësitë e mbrojtjes së fëmijëve në bashkëpunim me drejtoritë e shkollave dhe drejtoritë arsimore, çfarë nuk është e mundur të realizohet, vjen si kërkesë tek Agjencia për drejtat e fëmijëve.
kërkesat ne i listojmë, pra i grumbullojmë, i listojmë dhe paraqisim për regjistrim Ministrisë së Arsimit tashmë. Ato bashkë me strukturat e veta në nivel vendor, le të them mundësojnë ose lehtësojnë këtë lloj procesi. Vitin e kaluar kanë qenë rreth 300 ca fëmijë. Po si vjetë si është? Si vjetë ne kemi të dhëna paraprake, sepse procesi nuk është mbyllur akoma. Aktualisht kemi 139 kërkesa për fëmijë, 42 nga këto janë fëmijë në situatë rruge. Kemi fëmijë që kanë qenë në konflikt me ligjin, një rast bile sot është mundësuar të regjistrohet në Bashkinë e Tiranës. Fëmijë me aftësi të kufizuara, rreth 8 raste që nuk mundeshin të regjistroheshin në shkollë dhe kanë kërkesa për të ndërmjetësuar me Ministrinë e Arsimit. Po kryesisht ky është fokus grupi, pra fëmijë situatë rruge, fëmijë që vijnë nga familje me probleme sociale ekonomike, ose fëmijë të cilët i kanë braktisur më përpara shkollën dhe vazhdon kjo pjesë për arsye të ndryshme. Megjithatë në të ardhmen çfarë ndodh Ornela me fëmijët që nuk shkojnë në shkollë? Kam dëgjuar edhe për potencial kriminaliteti, sa e vërtetë është kjo? Patjetër që po, gjatë përditshmërisë tonë ne mund shohim shumë fëmijë të cilët janë duke konsumuar duhan, alkool, ndoshta dhe hashash apo lëndë të tjera shumë të dëmshme për fëmijët, dhe po të vëmë re ato janë të gjithë në një moshë shkollore, pra që duhet ishin në shkollë. Por po ta zgjeroj pak më shumë diskutimin në nivel më makro, në të ardhmen e largët, ato do jenë pa shkolluar dhe do jenë prap tek ai cikli vicioz që nga një familje e varfër prap do shkojnë tek një familje e varfër dhe nuk do kenë mundësi kualifikimi apo arsimimi. Kuptoj, kështu që duhet të vëzhguar më shumë. Gjithsesi unë gjë rastin falenderoj edhe njësinë e mbrojtjes fëmijëve sepse unë kam pasur shumë bashkëpunim për ato pak raste që kemi patur. Kuptoj. Klotilda, ke pasur më nxënës të tillë që kanë dashur të bëjnë shkollën, por për një mirë arsye nuk kanë pasur mundësi, nuk e di. Ne kemi pasur një rast braktisës, vjet, dhe si vjet kemi pasur 2 fëmijë braktisës. Procesi fillon që në Shtator, kur ne bëjmë regjistrimet e fëmijëve dhe krijojmë ato listat e detyrimit. Çdo fëmijë deri në moshën 16 vjeç është detyrim shkollor. Është detyruar që të arsimohet. Është drejta e tij arsimimi në kushtetut. Mbasi ne rakordojmë të gjitha listat dhe shohim çfarë mungesash kemi ose mos paraqitje nga viti i kaluar, drejtohemi me shkresë zyrtare. Pra, nëse do jemi ke klasa e parë, në fund të muajit qershor, ku mbaron faza e parë e regjistrimeve, ne deklarojmë në zyrën vendore emrat e fëmijëve të regjistruar, me qëllim që të gjenden kush nuk është regjistruar. Sapo përfundon tani faza e dytë, që ka përfunduar në datën 13, dhe mund të vijoj edhe këto ditë sepse mund të ndodhë dikush që ka qenë jashtë shtetit deri nga data 20-25, neve rakordojmë sërish listat e dyta të regjistrimeve. Dhe shohim si rregull duhet kemi edhe një listë ne të gjithë fëmijëve që është në klasën e parë dhe ne rakordojmë njësi a 7 ku jam unë. Sa fëmijë ka, kaq fëmijë, kaq nga këto kanë ardhur në shkollën time. Nëse rezulton që këto nuk kanë ardhur në shkollë, atëherë ne drejtojmë me shkresë zyrtare. Raste që unë kam pasur vjet janë drejtuar me shkresë zyrtare. Komisariatit policisë nr. 2 që marrim ne, njësisë mbrojtjes fëmijëve dhe zyrës vendore. Sigurisht nuk bënim pjesë e komisariatit nr. 2 dhe njësisë, por na vjen konfirmimi në formë shkresore që këto janë jashtë shtetit. Pra janë këto format, pra është një kategori tjetër individësh, të cilët në mënyrë klandestine largohen nga Shqipëria dhe nuk gjenden as nëpërmjet sistemit Teams dhe as nuk japin të dhëna kontakti. Në rastet e neglizhencës prindërore, kur unë kam konstatuar që ka pasur më shumë se një javë mungesa, sepse si rregull nëse janë 5 ditë mungesa, atëherë unë si drejtor shkolle duhet të lidhem me prindin më njëherë që të justifikohen mungesat, sepse ky është një problem. Ne kemi bashkëpunuar me njësinë e pushtetit vendor, pra me njësinë e mbrojtjes së fëmijëve. Dhe një rast që kam pasur unë, ne kemi kthyer fëmijë brenda 24 orëve në shkollë. Pra ka pasur rezultat pozitiv me njëherë, rezultat. Po çfarë bëjmë ne? Zakonisht për shumë si vjetë kam qenë shumë e kujdesshme, mund ta them më mirë se sa vjet në këtë pikë, në mënyrën e identifikimit të fëmijëve që janë në problem divorci prindrit, ose që mund të jenë bashkë një trung familjar, por nëna për një mirë arsye ka shkuar te prindërit vet, sepse ky është një target group i predispozuar që unë ta kem problematik në shkollë. Rastet e bulizmit mund të bëjnë që unë të kem braktisje shkollore, sepse fëmijët nuk i bëhet e dashur shkolla dhe largohen. Rasti tjetër që kam pasur unë ka qenë fëmijë me aftësi ndryshe.
Pra, të kategorie që ka pasur aftësi të kufizuar. Dhe ne detyroheshim që mbanim 1 orë fëmijën në shkollë dhe pastaj pjesën tjetër vinte e merrte prindi. Vetëm mjafton që të ishte prezent. Pra ka disa, por ama problematikat duhen deleguar në mënyrë tillë se secilit marrë përgjegjësinë. Pra prindrit, për mua si Klodi, s'po flas në sensin e drejtoreshës vendet që mbaj, se në fund të fundit është një pozicion që e kam. Prindrit nuk janë të informuar sa duhet dhe ne këtu në këtë pikë jemi fokusuar si shkollës së vjetë. Që ekzistojnë struktura ligjore që fëmijës edhe mund t'ja marri prindit. Domethënë prindit edhe mund t'ja marri fëmijën. Prindit nuk e din këtë gjë që ka sanksione ligjore. Në ligjin për arsimin para universitar janë të parashikuar shumë mirë nenet. Sanksione për prindrit e sanksione për çdo që synon procesin mësimor. Prindi gjobitet. Prindi gjobitet. Prindi gjobitet. Nëse nuk i përgjihet as gjobave, atëherë do të thotë që prindi duhet të shkojë të ndiqet nga njësia e mbrojtjes së fëmijëve. Unë kam pasur raste negociatash kur kemi bërë disa tryeza rrethore në zyrë me komisariatin, me prindin, me përfaqësues të njësisë mbrojtjes së fëmijëve dhe përfaqësues të zyrës vendore. Sa prindi me etiketon drejtoresha që mpruri policinë në shtëpi. Nuk është kjo. Prindi duhet ta marrë mesazhin që për çdo gjë është në mbrojtje të fëmijës së tij. Dhe në fund të fundit është një shplodhje edhe për prindin. Absolutisht. Rasti në fjalë për shkak ka qenë shplodhje për prindin, sepse ajo mund të dilte të shijonte jetën sociale në atë kohë që fëmia mund të ishte në shkollë. Vërtet. Pra, kjo do të Arda, mos thuaj ti je prind vet. Po. Si e sheh aktualisht gjendën dhe cila është ajo problematikë që ty të shqetëson më shumë aktualisht në arsimin edhe në arsimin e fëmijëve? Po. Ajo çfarë nga jashtë, duke parë si prind, ajo çfarë më shqetëson është cilësia mosindonjes. Jo në çdo vend është e njëjtë. Çfarë më shqetëson? Mënyra e mosindonjes, pra ajo çfarë japim fëmijëve. Dija që e japim dhe se sa kjo kërkohet që të riprodhohet. Pra kjo nuk më pëlqen. Më pëlqen ajo çfarë tha drejtoresha, që fëmijës i jepet në mënyrë të kuptimit dijaja, po kaq e rëndësishme është që mësuesi të jetë shumë i përgatitur që ta japi në këtë lloj forme. Nuk e shikoj shumë. Nuk e shikoj gjithandej. Nuk e ke para akoma, dhe shpreson besoj që do ndryshojë sa më shpejt. Profesionalizmi i mësuesve shpesh herë nuk më duket. Le për të dëshiruar. Po, nuk më duket në ato lloj niveli për ta dhënë dije në këtë lloj forme. Për mua kjo është një mënyrë pak më e lartë e mosimdhënies nga çfarë jemi mësuar ne të shikojmë deri tani. Shumë pozitive, në shumë vende skandinave aplikohet kjo mënyrë mosimdhënie tepër e suksesshme, por kjo mënyrë kërkon mësues të përgatitur profesionalisht. Absolutisht. Jo vetëm për njohurit, por edhe në mënyrën e komunikimit me fëmijën. Ne jemi, akoma sot, jemi në mënyra urdhërore ndaj fëmijës. Nuk jemi mësuar akoma të shikojmë fëmijën si një partner, si një shok, me cili mund të komunikojmë dhe qetësisht, por e shtrëngojmë vetëm ndonjëherë, po prap dalim ke ajo që do japim çikur. E vërtet. Duke qëndruar pak tek emocionet se jemi drejt të mbylljes, ne kemi përzgjedhur një kolazh me fotot ku prindrit gëzohen që sot fëmijët shkojnë për shkolla, ndërkohë që fëmijët nuk janë kaq të gëzuar. Shohim pak do ta komentojmë në fund. Në rrjetet sociale kjo ka qarkulluar, nëse regjia më ndihmon, ja për shembull këtu gjithë prindrit të gëzojnë edhe bëjnë gëzuar që fëmijët ikën nga shtëpia. Kjo është diçka e zakonshme, Ornela? Që prindit gëzojnë, ja për shembull kemi në 4-6 foto. Në fakt shumë gëzojnë. Kështu është e vërtet. Mbase nuk janë foto nga Shqipëria këto? Jo, nuk janë nga Shqipëria këto. Edhe kështu që nuk është realitativ. Shqiptarët ruajnë pak më shumë nga tjetri, kush mund t'i shohi, po kryesisht gëzimi njësoj e kanë si intensitet. Është gëzimi, Okej. Por nga ndonjëherë është gëzimi se themi më mirë të shkojnë në shkollë se të arrijnë kështu duke parë televizor, laptop, tableta, që më mirë jetë në shkollë, nërmjet fëmijëve dhe të mësoj diçka se sa të jetë i fokusuar në kjo pjesë. Vërtet. Edhe një urim të vogël kam dhe për prindrit që kanë fëmijë me aftësi ndryshe. E di që përballen me shumë sfida, por një risi shumë e madhe dhe e vjetshme kanë qenë dhe pranija e mësuesve mbështetëse, të cilët kanë dhënë një ndihmë shumë të madhe, kështu që shpresoj që të jenë dhe këtë vit sepse kanë qenë një sfidë. Dhe ne jemi përpjekur si shkollë që të bëjmë seminare informuese me grupe të vogla ose më të mëdha lidhje me çrregullimet e
ndryshme që kanë fëmijët në për shkolla. Kështu që këte kanë për prindrit, pastaj për pjesën e mësuesve që prapë është një sfidë akoma dhe më e madhe në momentin kur... Edhe kjo është një hall që duhet parë, sepse jo shumë shkolla e kanë. Nuk e di, aktualisht... Është rritur numri mësuesve. Është rritur. Nga vjet ka pasur një rritje të numrit goxha, ka qenë rreth 2 fishi atyre çfarë kanë qenë përpara, mësues ndihmës që punojnë me fëmijë me aftësitë kufizuara brenda shkollës. Ka një sensibilizim shumë të mirë edhe të prindërve, po edhe të shkollave dhe të komunitetit për përfshirjen e këtyre fëmijëve. Nëse përpara kush e kishte në klasë një fëmijë me aftësitë kufizuar, ngriheshin prindrit dhe bënin protestë ndonjëherë se ky më godet fëmijën ose është i dhunshëm etj, po shikon që ka një sensibilizim dhe një qasje për përfshirje edhe të këtyre fëmijëve, çfarë është pozitive dhe që duhet mbështetet edhe nga shkolla. Sepse nëse ai fëmijë nuk ka pranë një mësues mbështetës që ta ndihmojë, atëherë bëhet barë si për mësuesin dhe për fëmijët e tjerë. Prezenca një figure të tillë edukative lehtëson procesin edhe të mësimdhënies në tërësi, por edhe të përfshirjes së këtij fëmije në grupin social, pra në grupin e fëmijëve të tjerë. Vërtet. Kjo rëndësika që janë shtuar. Dhe Klotilda do je pak skeptike, por një moment tjetër mund të na e konfirmosh nëse janë shtuar apo jo dhe në shkollën tuaj apo jo. Rastet janë shtuar, por unë do të ndalesha pak. Në tryezat e punës që ne bëjmë vazhdimisht, unë vëtheksin shumë cila kategori e fëmijëve që mund të reintegrohen në shkolla duhet jetë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Jo çdo fëmijë mund të jetë në arsimin gjithëpërfshirës. Pavarësisht punës që mund të bëjmë ne, një mësues nuk mund të mbajë dot nevojat fiziologjike të një fëmije në klasë, sepse ka dhe 39 fëmijë të tjerë. Pa dashur, i mbështes jashtëzakonisht kam një super ndjeshmëri për kategorinë e fëmijëve. Por mësuesi nuk është një mësues shumë i specializuar për këtë pjesë, prania një mësues i ndihmës është një vlerë. Pavarësisht se portali mësues për shembrim po fut element shumë cilësor në arsim, duhet pranuar, me thënë të drejtën, por prapë së prapë ka nevojë për mbështetje mësuesit. Mirë, procesi është i përmirësimit, që ne shpresojmë që të përmirësohet sistemi. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu me mua dhe ju uroj një javë sa më të mbar. Faleminderit juve dhe suksese të gjithë fëmijëve. Suksese. Dhe kolegëve. Të gjithëve është një punë në grup. Unë them se si profesioni që krijon profesione. Absolutisht. Faleminderit. Ne tani do të kalojmë në pak minuta publicitet, po unë do ju ftoj të qëndroni me ne pasi ne kemi një intervistë ekskluzive të Ornela Belbas. Qëndroni me ne.